Pyetja e radhës, Eselamu alejkum hoxhë i nderuar, desha t'ju pys nëse jemi udhëtar dhe e falim namazin e xhumasë në xhami. A na lejohet që mas namazit xhumasë me e bashku me namazin e ikindisë, Allahu ju shpërbleftë. Wa alejkum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Është një polemikë vetëm tek disa dijetarë të medhhebit Hanbeli, jo te dijetarët e tjerë. Për shkak se dijetarët e tjerë mendojnë se xhumaja bashkohet me ikindi pa problem, për shkak se ditën e xhuma drekën e zëvendëson xhumaja dhe xhumaja dreka pastaj e marrin një dispozitë dhe ikindia bashkohet me drekë dhe bashkohet me xhuma njëjtë sikur bashkohet me drekë. Kjo është mendimi i shumicës dërmuese të dijetarëve. Por një pjesë e dijetarëve të medhhebit Hanbeli kanë bërë një komentim tjetër, kanë thënë, në të gjitha argumentet të ardhura prej Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem ka ardhur bashkimi i drekës me ikindi, kurrkur s'ka ardhur bashkimi i drekës me xhuma. Atëherë qysh kanë thonë po bëni një bashkim për të cilin s'ka thonë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? Thonë këtu ka lind polemika te disa vetëm prej dijetarëve, për shkak se shumica e dijetarëve edhe të medhhebit Hanbeli mendojnë se lejohet me bashkue xhumon me ikindi pa asnjë problem, sikur që pajtohen edhe dijetarët e tjerë, por vetëm një pjesë e dijetarëve të Hanbelive kanë thonë për qët shkak, për shkak se pejgamberi sa ka bashkuar drekën me ikindi, por nuk ka ndonjë transmetim që ka bashkuar xhumon me ikindi. Dhe ky këtu ka lind vetëm ideja e këtyre personave që dijetarëve që kanë menduar që nuk bashkohet dreka me xhuma. Por ajo që duket më sakt, Allah subhanahu wa taala e di më së miri, është se nuk ka asnjë ndalesë me bashkue ikindien me drekë në ditën e xhuma. Mandej Bashkimi i drekës me ikindi, bashkimi, zëvendësimi i xhumasë me drekë është çështje e ditur për krejt umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mendimi se nuk bashkohet është mendim i veçuar, mendim i njerëzve të grup të vogël të dijetarëve që nuk kanë sjellë ndonjë argument për me kallëzu se s'bën në atë që zakonisht bëhet, Allahu a'lem.